Dhe nuk është një operacion show, por është një operacion i mirëfillt policor, ku po them me sinqeritet që do t'i ndihmoj shumë rritjes së parametrave të sigurisë në vend. Dy pyetje për zotin Mullaj. Zotin Mullaj, përse kjo operacion nuk u bë 3 vite, 2 vite ose 1 vit më parë? Dhe përse kjo operacion nuk startoi në Tiranë, ku numri më i madh i kamrave dhe sistemi i monitorimit të qytetit të Tiranës nga grupet caktuar kriminale ishte kryesisht në Tiranë, po vazhdoi në periferi? Dhe pse kjo operacion nuk u studiuar në pikpamje taktike për të bërë një herazi në gjithë Shqipërinë, por po bëhet sporadik? Pra kjo tregon që nuk kemi patur një analizë të holësishme dhe detajuar, nuk kemi pas një informacion të holësishëm për sistemin e monitorimit nga grupet kriminale në gjithë Shqipërinë. Pra nuk e bindim dot qytetarin ne përsa kohë ne nuk e startuam në Tiranë dhe përsa kohë nuk e startuam të paktën në gjithë Shqipërinë një herazi. Sepse gjithmonë kur operacionet kryhen selektive dhe periferike, nuk japin impakt, çka do të thotë që opinioni publik thotë që policia nuk godet në strofën e krimit, por në periferit krimit. Ma shpjegoni pak? Ju falenderoj për pyetjen, po e nis nga pyetja e fundit. Në datën 15, ku unë kam dhënë njoftimin për shtyp, kam theksuar që operacioni ishte i shtrirë në gjithë vendin. Operacioni ka filluar në të njëjtën kohë në gjitha qarqet e vendit. Ka filluar me identifikimin dhe verifikimin e personave ku duhet hiqeshin kamrat e para që janë emergjente, dhe këto, të gjitha këto verifikime, si në Tiranë, si në Shkodër, në Fier, në Durrës, në Vlorë, Korçë, Gjirokastër, Elbasan, kudo, janë hequr. Kjo është e sigurt dhe nuk ka asnjë dyshje. Janë spekulime mediatike këto që jo i shmontuan vetë, jo policia u aktheu, jo policia e bëri. Përse nuk u bë dje, ata? Zoti Mullaj, përse nuk u bë para një viti, dy vitesh? Organizata e policisë prej 12.000 policësh ka marrë rrogën edhe vjet edhe parë vjet edhe vitin 2021, 2020 dhe 2019. Ku ka qenë policia shtetit që nuk ka siguruar një informacion të kualifikuar në raport me aktivitetin e grupeve kriminale të monitoruar me sisteme kamerash, me qendra komandimi, drejtimi e monitorimi? Një lloj si sallat operative të drejtorive të policisë. Pra, në këtë kontekst, unë e thash dhe nuk e kisha fyrje për policinë e shtetit. Por, fakti që grupet kriminale monitorojnë lagjet e tyre, territoret e tyre të influencës dhe të aktivitetit kriminal, tregon që kontrollin e territorit në mënyrë të detajuar, të monitoruar me sisteme kamrash, nuk e ka policia, sepse policia sistemin e kamrave në trupin e patrullave Shqiponja dhe të patrullës përgjithshme është prishur, është instaluar në vitin 2014 dhe sot asnjë policë nuk ka kamrë në trup. Ndërsa grupet kriminale i kanë aktive, madje i kanë shumë cilësore dhe janë shumë hapa për para policisë. Unë e shpreh keqardhje sepse unë nga organizata vi dhe e dua policinë e shtetit, e dua minë funksionale. Sigurisht që edhe ju jeni dëshmitar që policia ka qenë në punë dhe madje ka qenë shumë në punë shumë intensive, angazhuar 24/7 në gjithë territorin e vendit, ka përballuar shumë sfida gjatë këtyre viteve, jo se ka lënë mënjan këtë fenomen, por duke bashkëpunuar dhe me pushtetin vendor dhe me gjithë institucionet që kanë të drejtën për të vendosur kamera për interesat e tyre, bashkia apo institucionet e tjera, kemi raport duar dhe në fund që është bërë hartimi strategjisë, ka dalë në domosdoshme dhe nevojshme që një nga komponentët kryesor të hartimit të kësaj strategjie të jetë kontrolli për kamrat, jo vetëm për personat me precedent kriminal, jo vetëm për personat e inkriminuar apo të dënuar apo për grupet kriminale, por për të gjithë qytetarët që duhet të vendosin kamrat në përmos shkelur në 121 kodit penal, pra për të ndërhyje të padrejt në jetën private. Pra, një qytetar mund ta vendosë kamerën. Një pyetje tjetër, por ka një rregull si vendoset. Është përfunduar zotit Premçi. Zoti Mullaj. Opinioni publik ka parë që një pjesë e mirë e kamerave janë të vendosur në objektet në administrim të bashkive. Si është e mundur dhe çfarë ka bërë policia e shtetit
për kompanitë që merren me administrimin e sistemit të kamerave, vendosjen e tjerë e tjerë të sistemit të kamerave, si dhe me me bashkitë, të cilët kanë lejuar, nuk kanë raportuar ose nuk janë ankimuar në policinë e shtetit që objektet të inventar të bashkisë, të OSHE-s apo të objektet e ndriçimit të qytetit janë përdorur jo nga grupe kriminale, sepse ai s'është i detyruar ta zbulojë që po përdoren nga grupet kriminale.